Gjatë konferencës për bilancën e punës gjatë vitit që lan pas, e pyetur nga gazetarët, ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu foli edhe për largimin e mjekëve nga Shqipëria. Ajo u shpreh se ky fenomen përbën problem dhe se zgjidhja duhet të vinë në disa drejtime si fuqizimi i burimeve njerëzore, përmirësimi i kushteve të punës dhe hapja e specializimeve të përvitshme. Lëvizja e lirë ka sjellë edhe padyshim edhe vakanca në sistemet shëndetësore. Përgjatë vitit të 2022, 335 mjek të përgjithshëm dhe specialist janë punësuar në sistemin tonë shëndetësor. Sigurisht, përballja me këtë fenomen është një betejë e përditshme. Nuk ka zgjidhje të shpejta, nuk ka as zgjidhje magjike, është një punë e përditshme në shumë drejtime. Ndërkohë që ndërhyre kirurgjikale në repartjen e kirurgjisë në QSU janë ndërprerë, Manastirliu pohoi se janë duke marrë masa për furnizimin me oksigjenator dhe pajisjet e domosdoshme në sallë kur kryen ndërhyrje në zemër. Ajo tha se buxheti është dhënë i plot për të gjitha spitalet nga Ministria e Shëndetësisë, por nuk dha një datë për normalizimin e situatës. Do t'i sigurojmë qytetarët që do të kenë gjithë shërbimin e nevojshëm. Kemi marrë masat dhe jemi duke marrë masat që të ketë furnizim në vazhdim për ato pajisje që është një ndër pajisjet që kërkohet, material që kërkohet për të kryer një ndërhyrje kirurgjikale. Nuk mungon asnjë gjë në shërbimin e kardiokirurgjisë, profesor Baboçi është këtu përballë meje dhe mund ta konfirmoj, për shërbimet urgjente. Madje është vendosur që të ketë edhe një listë, pra edhe lista e pritjes të zaurohet, që në mënyrë që neve të vijojmë me furnizimin që QSU-ja ka marrë masat dhe drejtoresha këtu e QSU-s e konfirmon, ka marrë masat. Ndërsa për fëmijën një vjeçar që është infektuar me HIV, ministra nuk ka një përgjigje të qartë. E pyetur nga News 24, ajo tha vetëm se IShP ka kryer të gjithë hetimin epidemiologjik sipas protokolleve dhe se prindrit e fëmijës do të përfitojnë të gjitha shërbimet që parashikon ligji. Ne jemi shumë të ndjeshëm për këtë rast. Kemi ndjeshmëri maksimale, kuptojmë patjetër gjithë shqetësimin e prindërve, por nuk mund të flasim as me pyetje hipotetike dhe as me nëse dhe me sikur, por duhet të flasim me atë çfarë ekspertët thonë. Dhe ne kemi një hetim epidemiologjik të kryer nga Instituti i Shëndetit Publik me ekspertët që i kryejnë sipas protokolleve dhe procedurave standarde të tyre, të cilët kanë konkluzionet e tyre. Manastirliu bëri të ditur se duke filluar nga ky vit fishat e diabetit do të përfitojnë falas edhe për grup moshën mbi 65 vjeç. Qeveria ka vendosur zgjerimin e fashës përfituese dhe nëse deri tani kjo kategori përfshinte fëmijët dhe të rinj deri 25 vjeç dhe për vitin 2023 do të përfitojnë edhe pensionistët plus 65 vjeç.